Mirëmbrëma gjithëve, ky është edicioni qendror I lajmeve në Euronews Albania, ju një me titull kryesor. Nuk ka masa të reja shtesë, Komiteti I ekspertëve tha se gjatë dy javëve të fundit përhapja e virusit ka pasur një tendencë uljeje gjatë 24 orëve të fundit u shënuar 21 viktima. 1/10 persona të prekur nga Covid vuan nga simptomat të virusit edhe 3 muaj pas infektimit. OBSH bën thirrje që mjekët t'i ndjekin pacientët edhe pas shërimit. Gazetari gazetës investigative Insider në Kosovë, Isar Duriqi është rrahur brutalisht nga 3 persona përpara banesës së tij. Shoqatat e mediave protestojnë duke kërkuar ndëshkimin autorëve. Pas ekzekutimit me silenciator të një 66-vjeçari në Tiranë, dyshohet se qëndrojnë përplasjet për drogën. Sipas policisë, viktima ka qenë I dënuar më parë për trafik ndërkombëtar. Ditët e kujtesës sollën sot në vëmendje disidente dhe intelektualen e madhe Musin e Kokalari. Pasardhës së saj tregojnë Euronews Albania vuajtjet e familjes gjatë regjimit komunist. Nuk ka masa të reja shtesë, Komiteti Teknik I ekspertëve ka lënë në fuqi kufizimet ekzistuese kundër COVID-19 pasi ekspertët thanë se gjatë dy javëve të fundit përhapja e virusit ka pasur një tendencë uljeje. Lëvizja e qytetarëve përgjatë ditëve në vijim do të jetë sërish e kufizuar nga ora 8 e mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit. Vendimi për mbajtje në fuqi të masave ekzistuese erdhi pasi sipas Komitetit Teknik të ekspertëve. Masat e vendosura dy javë më parë kanë dhënë efekt pozitiv. Mendojmë që të vazhdojmë të mbetemi aty, duke i vlerësuar më ngushtësisht në kohra edhe më të shkurtra, efikasitetin dhe qëndrueshmërinë e kësaj tendence ulje që ne kemi vënë re në këtë periudhë. Natyrisht, baret edhe restorantet, siç kanë qenë, do të vijojnë të jenë të mbyllura në orën 8. Mësimi në shkolla do të zhvillohet sërish online për studentët, por edhe për gjimnazistët në qytetet me risk të lartë të përhapjes së koronavirus. Në analizën e situatës së COVID-19 në vend, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico vuri theksin tek shtimi I moshave të reja në infektimet ditore. Nga mosha 15 deri 24 deri në 55, 64 janë 79% e rasteve të testuara pozitiv. Sa I përket mos respektimit të masave në lokale apo autobus, ekspertët bëjnë apel për rritje të ndërgjegjësimit vetjak. Por me gjithë këtë tendencë uljeje të infektimit dhe duhet thënë se gjatë 24 orëve të fundit rastet e reja kanë shkuar në 986, pra vjet re një ulje, po ta krahasojmë me një ditë më parë, duhet thënë se sot ka një rritje të numrit të viktimave, një tjetër rekord, 21 humbje jete në 24 orët e fundit, janë 849 të shëruar, 361 testime, 1031 të vaksinuar. Le të shohim dhe rastet aktive në të 12 qarqet e vendit, kryeson Tirana me 22.424 rast aktive, I ndjekur nga Fieri me 2.686 dhe më pas Vlora, 1.794, ja këto tre qarqet të cilat vjojnë të kenë dhe numri më të lartë të rasteve aktive në vend, I ndjekur nga Durrësi 1.721, Shkodra 1.389, Gjirokastra 1.004, Berati 977, Korça 936, Elbasani 924, Lezhë 937, Dibra 360 dhe I fundit është qarku I Kuksit me 327 rast aktive. Shohim nëpërmjet grafikës tjetër dhe në total rastet aktive në të gjithë vendin janë 35.419 me 21 rastet e 24 orëve të fundit, pra humbjet e jetës shkon në 1736 viktima numri total në Shqipëri, rastet e shëruara 67.158, rastet pozitive 104.313 dhe testimi në total janë kryer 455.334. Albana Fico, që është drejtori I Institutit të Shëndetit Publik, sot në një intervistë më herët gjatë ditës në Euronews.al ka thënë se megjithse ka një shtim të numrit të rasteve të reja në gjatë muajit shkurt, sërish situata është në kontroll. Për sa kohë ne të gjithë bashkë mundohemi që masat e sugjeruara t'i zbatojmë dhe të vijojmë edhe me kujdesi spitalor më të gjerë, edhe me fillimin e vaksinimit, do të shohim
më tepër përmirësim. Nuk ka as nuk dua që t'i kthehem bisedës që vlerësimi këtyre masave është një super përgjegjësi për të gjithë ata që janë të përfshirë në këtë proces, duke mbajtur parasysh të gjithë elementët që kanë të bëjnë me shëndetin mendor dhe psikoemocional të personit, me faktin që situata mbetet delikate në kushtet të një transmetueshmërie komunitare të gjerë, por që akoma është nën kontroll dhe e adresuar mirë. 50% e qytetarëve në Vlorë që bëjnë tamponin rezultojnë pozitiv. Ky fakt ka ngritur alarmin jo vetëm tek qytetarët që kërkojnë ndihmën e parë, por edhe tek autoritetet, të cilat shprehen se me shifrat në rritje gjasat që Spitali Rajonal i Vlorës të kthehet në spital COVID janë të larta. Ndërkohë që mjekët pranojnë se jemi në pikun e valës së dytë në Spitalin Rajonal të Vlorës, situata vjen të jetë ngarkuar sa i përket COVID. Ndërkohë nga mjekët bëhet me dije se në 40 vizita ditore 20 rezultojnë me COVID, ndërsa aktualisht 70 janë personat e hospitalizuar pranë këtij spitali, ndërkohë që dominon mosha e tretë. Drejtoresha e Spitalit Rajonal të Vlorës, Bruna Mersini, tregoi për Euronews Albania kapacitetet e spitalit që ajo drejton. Ne tashmë kemi një repart prej 80 shtretër të dedikuar COVID, por jo vetëm shtretër, po janë edhe kapacitetet mbështetëse të shtretërve që do të thotë pajisjet mjekësore të dedikuara COVID. Në Spitalin e Vlorës ka rritje të rasteve ditore, të cilat kërkojnë në nëpërmjet 127 asistencë në shtëpi, por ka dhe raste të cilat i drejtohen spitalit. Dhe Spitali Rajonal i Vlorës është një spital i cili bën triazhimin e këtyre rasteve, duke ekzaminuar në rast se janë insuficienca të rënda respiratore, organizon transferimin e këtyre pacientëve në kushte të sigurta drejt spitalit COVID-1 të QSUT-s. Qytetarët e shumtë presin para spitalit për një vizitë, ndërsa janë të ndarë në mendime sa i përket shërbimit të ofruar dhe punës së mjekëve. Të bluzat e bardha janë mirë, po nuk ne plejtë sigur nuk na trajtojnë mirë. Jo shumë besim. Se? Nuk shërbet si shduhet, vetëm los leku këtu, s'ka më. Po mjekët i kemi shumë të mirë, po varet si janë ilaçet, si janë aparatura të sakta, këto janë, pa mjekët janë shumë të mirë. Të mjekët kemi shumë, shumë fare. Unë për e time si person kam shumë besim. Shka në shërbëj do të që duhet bredhës, unë jam e vetëme pa njëri. Kështu që... Ke bërë tamponin dhe ke dalë pozitive? Po. Ka marrë ilaçet, gjithë përra më kanë vajtë, unë një 2 milion më më folë, më në nënë. Ka vjen njerëzit atë zire me shëshoqë. Pse? Ke orarin. A i këtë delë atje, thotë, 5 minuta hajtë ti, 5 minuta hajtë ti, si që ka botë. E ndërsa numrat vjen të rriten vetëm ditën e mërkurë në Vlorë, u shënuan 20 raste pozitive dhe 2 humbje jete si pasojë COVID-19. Spitali Rajonal i Qytetit Bregdetar pritet të jetë spitali i radhës që do të kthehet në institucion të dedikuar për të sëmurët me COVID. Rreth 7700 të moshuar mbi moshën 80 vjeç në qarkun e Shkodrës do të bëhen pjesë e planit të vaksinimit, ndërsa vetëm sot rreth 100 të moshuar morën dozën e parë të vaksinës. Drejtuesja e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Gjeni Halili, shpreh se ky proces do të fillojë me të moshuarit në qytetin e Shkodrës dhe më pas do të shtrihet në të gjithë qarkun. Ditë më parë u krye vaksinimi i afro 2500 bluzave të bardha të gjithë zonës së Veriut, ndërsa në ditët në vijim pritet të përfshihen dhe grupet e tjera. Interesant është fakti se vaksina është pritur më mirë nga moshat e treta, ndërsa ka patur dhe nga personeli i bluzave të bardha që për arsye të ndryshme kanë refuzuar vaksinimin. Kryeministri Edi Rama ishte në Berat ku vizitoi disa prej bizneseve në qytet dhe i njohu ata me angazhimet e qeverisë për uljen e taksave. Ndërkohë, kryedemokrati Lulzim Basha vizitoi një biznes të madh në Durrës ku prezantoi programin për punësimin dhe liberalizimin e tregut energjetik. Si përmarësit e vegjel dhe biznesi i madh, kanë qenë në fokus të takimeve elektorale të kryeministrit Edi Rama dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Nga Berati, kreu PS-s u tha tregtarëve se heqja të hatim fitimit dhe TVSH-s kanë lehtësuar barën, ndërsa vaksinimi do t'ia frymarrë në aktivitetin e tyre. Edhe ne ju kemi dhënë mbështetje që të mbani, s'keni tatim fitimi, s'keni TVSH, të gjitha në familje edhe të mbahemi bashkërisht. Shpresoj që të kemi së shpeti lajme shumë të mira për rritjen e dozave të vaksinave, të intensifikojmë vaksinimin edhe
të bëjmë çmos që në sezonin e verës një pjesë e madhe e Shqipërisë është shiruar nga ankthi I infektimit. Nga ana tjetër, Basha u një me shqetësimet e një supermarrje në Durrës, ku drejtuesit veçuan mungesën e energjisë elektrike dhe largimin jashtë vendit të fuqisë punëtore. Angazhimi jon për të hapë 110.000 vende pune me paga dinjitoze, jo paga mbijetese, është plotësisht I realizueshëm. Në fakt është modest. Për ne është jetike liberalizimi I tregut energjisë. Doli dje o nga ignoranca ose nga mashtrimi, se tash si ka ngjë gjë tjetër, tha bursa është krijuar. Ti e di fare mirë që bursa nuk funksionon. Gjatë ditëve të fundit, të dy drejtuesit e partive më të mëdha në vend kanë intensifikuar takimet për të shpalosur programet në mungesë të hapësirave për të organizuar tubime. Për fushatën e deritanishme, projeksionet për garën e 25 prillit, pritshmërit do të kenë tani në lidhje të drejtë për drejtë ish deputeten e Partisë Demokratike, zonjën Jorida Tabaku. Zonja Tabaku, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje, Bruna. Partia Demokratike flet për një frymë masive pakënaqësie kundër qeverisë, ju jeni çdo ditë në kontakt me qytetarët. Çfarë frymë gjeni gjatë këtyre takimeve? Një frymë jashtëzakonshme, në fakt unë tani isha në terren, jam këtu në degën 10 në Tiranë në takime, ka një mbështetje jashtëzakonshme për dy arsye. Arsye parë është prej faktit që ka pasur një dështim jashtëzakonshëm në disa nga fushat kryesore që prekin jetën e qytetarëve, që lidhet kryesisht me ekonominë, me punësimin, ka pasur një mbështetje jashtëzakonshme duke pasur parasysh jo vetëm vitin e fundit dhe shqetësimin dhe paftësinë e qeverisë për të menaxhuar pandeminë, po njëkohësisht edhe me 8 vitet e fundit, të cilët kanë rënduar situatë ekonomike, të cilët kanë rënduar xhepin e qytetarëve shqiptarë. Takime në cilat unë po diskutoja pak më përpara një rast, takime në cilat vinë mësuesit dhe flasin lirshëm dhe e kuptojnë që po vjen ndryshimi, në cilën vinë punonjës të administratës publike dhe flasin lirshëm dhe ky sigurisht është një tregues që e kuptojnë që 25 prilli është një mundësi edhe për të thyer frikën e për të larguar frikën. Po. Zonja Tabaku, Partia Demokratike ka tashmë një program të cilën po e publikon hap pas hapi. Cila është metodologjia e fushatës së ndjekur deri më tani dhe si do të vijojë ajo dhe çfarë u premtoni ju njerëzve? A janë ata të interesuar për programin apo kanë vetëm kërkesa që lidhen me kushtet e jetesës në zonën e tyre? Bruna, ne kemi filluar prezantimin e pothuajse 15 kapitujve deri tani dhe jemi duke intensifikuar kontaktet e drejtë për drejta. Shqetësimi kryesor që kanë qytetarët sot në terren është që të kenë përfaqësues normal, që të kenë një kryeministër normal që në fund ditës është edhe Lulzim Basha, që të kenë qeveritarë që nuk janë të lidhur me krimin, ashtu siç është Edi Rama dhe siç ka qenë qeveria gjatë vitit fundit dhe kërkojnë gjëra konkrete. Qytetarët na kërkojnë konkrete për shembull që në qoftë se thoni që do të kemi taksë në shesh dhe do të kemi këto përfitime në taksa, ne duam që kjo të arrihet. Në fakt 2013 ka qenë një dështim I jashtëzakonshëm për politikën shqiptare sepse Rama erdhi me premtime bombastike dhe pati një zhgënjim sepse shkoi në drejtim të kundërt. Unë fakt po qeshja kur po e dëgjoja që po I thoshte bizneseve ju kemi hequr taksat, ndërkohë që bizneset e ndershme sot paguajnë 3 miliardë euro më shumë. Sigurisht klientët e qeverisë, miqtë e Ramës kanë përjashtime fiskale, ato që blejnë jahte nuk kanë TVSH. Ndërkohë që biznesi I ndershëm është I penalizuar I madh I kësaj qeverie. Dhe këtë na kërkojnë qytetarët. Qytetarët na kërkojnë, ne duam një sistem që të jetë I drejtë për ne. Po. Ne duam politikanë që nuk janë të lidhur me krimin, ne duam që 5 angazhime që Partia Demokratike merr, t'i kthejë ato në premtim. Sepse përndryshe shpresa t'i kthej ato në plane konkrete pune, sepse jemi ngopur me premtime, sepse përndryshe shpresa vdes. Dhe ky është elementi kryesor që ne po diskutojmë me qytetarët. Dhe kjo do jetë sfida kryesore mbas 25 prillit, që ato angazhime që ne marrim t'i kthejmë në plane pune konkrete. Gjithsesi, a ka qytetarë të cilët janë skeptik? Janë shprehin zhgënjimin e tyre, janë të rezervuar dhe ju thonë që kujtojni për ne vetëm në kohë elektorale, në fushat kur vinë zgjedhjet? Këtë mund t'ja thonë qeverisë, sepse po të shofësh masivisht qeveria është kujtuar për qytetarët vetëm kur kanë ardhur zgjedhjet. Po ka dhe njerëz që janë të lodhur nga politika në tërësi. Sigurisht, I kanë lënë qytetarët në mëshirë të fatit, sidomos 4 vitet e fundit, po dhe vitin e fundit me pandeminë dhe me tërmetin. Po ka njerëz skeptik plot.
mund të ketë edhe qytetarë të cilët janë të pavendosur. Unë nuk them që kudo që takoj thotë që do mbështes Partinë Demokratike. Unë kërkoj njerëzve dhe qytetarëve që të jemi të drejtë për drejtë me njëri tjetrin. Po të siguroj që shumica janë në mbështetje të opozitës dhe të ndryshimit dhe shumica janë në mbështetje të Partisë Demokratike. Ka qytetarë skeptik që ndoshta mund të jenë zhgënjur nga politika, ka edhe nga ato që thonë ndoshta të gjithë janë njësoj, po kontakti drejt për drejt që ne po kemi tani, fushata në fakt ka dhe avantajin dhe disavantajin, disavantajin që nuk mbledhim dot qytetarë në sallat mëdhaja, po avantajin është që shpenzojmë më shumë kohë cilësore, derë më derë me qytetarët dhe në rrugë me qytetarët, dhe pikërisht këtë na mundëson kontakti drejt për drejt, të diskutojmë problematikën konkrete dhe se si mund ta zgjidhim. Dhe vetëmja mënyrë se si mund të rikthejmë shpresën, dhe vetëmja mënyrë se si neve mund të mundim gjithë skeptikët dhe gjithë ato që thonë që ju jeni njësoj, është mbas 25 prillit ne të zbatojmë këto që po themi. Shqiptarët janë të ngopur me dështimet e 8 viteve të fundit. Pa. Dhe shqiptarët janë njerëz zakonisht të lodhur me gjëra të cilat nuk zbatohen. Dhe pikërisht për këtë arsye ne kemi ardhur me një program me gjëra konkrete. Nuk kemi ardhur as me ëndra, portesh dhe aeroportesh që nuk u bën kurrë, nuk do bëhen kurrë. Nuk kemi ardhur as me riciklime premtimesh që i kemi bërë 2013-ën dhe mbas 8 viteve po i rikthejmë po të njëjta dhe nuk u bën dhe në këtë rast i referohem qeverisë, por kemi ardhur me atë që sot kërkojnë qytetarët, ekonominë, punësimin, një qeveri që nuk është e lidhur me krimin dhe ndryshimi i sistemit, së pari luftën ndaj korrupsionit dhe së dyti trajtimi i gjithëve të barabartë. Nuk ka qytetar të dorës së dytë, siç ka ndodhur me këtë qeveri, që të gjithë paguajnë taksat e rritura në mënyrë të ndershme dhe 5 persona, 5 kompani, 5 klient, 5 oligark marrin gjithë përfitimet. Nuk është kjo Shqipëria që paktën ato që unë takoj kërkojnë. Zonja Tabaku, keni ju një projekcion për Tiranën, ku synon Partia Demokratike apo opozita në tërsi? Unë jam duke bërë fushat në Tiranë në tre zone, në degën 2, në degën 3 dhe në degën 10 në Tiranë, dhe ka një mbështetje dhe një frymë të jashtëzakonshme. Bruna, Tirana është barometër në ndryshimi. Dhe kur situata ekonomike është kaq e vështirë në qendër të Tiranës, imagjino si është në periferi ose në qytete tjera që kanë më pak mundësi. Ka një rritje të jashtëzakonshme të pabarazisë, të njerëzve që janë shumë të varfër dhe që vuajnë për bukën e gojës, dhe të atyre të cilët sot marrin përfitimet më të mëdha nga ana e qeverisë. Tirana është duke na ofruar një mbështetje të jashtëzakonshme. Partia Demokratike në sondazhet e saj dhe në llogaritë e saj vlerëson që merr 20 deputet në qytetin e Tiranës. Thella Baku, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit Bruna dhe unë të falenderoj gjithashtu, unë shpresoj që herës tjetër duke na lejuar dhe kushtet e Covidit, ne dhe mund ta bënim mbledhjen dhe me shtabin elektoral të cilën unë e kam për jashtë për të parë me të vërtetë mbështetje. Do të kemi mundësi, ka mjaft kohë, ka kohë mjaftueshme këtu deri në zgjedhje, do të kemi tjera intervista. Ishte kënaqësi zonja Tabaku. Faleminderit gjithashtu. Ambasadori amerikane Yuri Kim ka zhvilluar një takim sot me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, jo tha se është informuar për programin zgjedhor të Partisë Demokratike dhe të aleatëve, teksa ka pasur diskutim për kandidatët dhe marrëdhëniet mes dy vendeve. Ka qenë vetë ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ka njoftuar për këtë takim duke cilësuar të shkëlqyer. Kim më tej e shkruan se Shtetet e Bashkuara të Amerikës pret që listat e kandidatëve për deputet të jenë të pastra dhe se është e përkushtuar për të forcuar marrëdhënien Shtetet e Bashkuara të Amerikës Shqipëri. Ky takim vjen një ditë pas marrëveshjes që Basha firmosi me 13 alat të tjerë me të cilët do të garojë në zgjedhjet e 25 prillit. Deri tani rreth 1000 qytetarë shqiptar që jetojnë jashtë vendit që janë regjistruar për të marrë pjesë në zgjedhje. Ky grup sipas KQZ-s do të shërbejë si model për të testuar mënyrën e votimit të emigrantëve. Ka ende shpresa për emigrantët që të marrin pjesë në zgjedhjet e 25 prillit nga vendet ku ata jetojnë dhe punojnë, kështu deklaroi komisioneri i zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Gjatë një konference për mediat, ai tha se janë duke u diskutuar dy mënyra për pjesëmarrjen e emigrantëve në procesin e 25 prillit. Informalisht janë dy mënyra të cilat po diskutojmë. Njëra është ajo që ka të bëjë me ofrimin e shërbimit nëpërmjet postës, dhe tjetra ka të bëjë me dërgimin nëpërmjet
e-mailit të themit, të fletës së votimit. Ndërko, pas regjistrimit të tre koalicioneve ditën e djeshme, kryekomisioneri i zgjedhjeve theksoi se modeli i fletës së votimi do të varet shumë nga numri i partive të cilat do të arrinë që të depozitojnë listën e plot me kandidat për deputet deri më 8 mars. Ne sot nuk e dim se si do të jetë përbërja fletës së votimit. E mira do të ishte që në fletën e votimit të jenë dhe emrat e kandidatëve, por kjo varet shumë thash nga numri i subjekteve zgjedhor, të cilët do të jenë në fletën e votimit. Lidhur me votimin e personave të prekur nga COVID-19, i pyetur nga Euronews Albania, Celibashi ja kaloi përgjegjësinë qeverisë, duke theksuar se është në pritje të një vendimi të Ministrisë së Shëndetësisë. Në thelb kjo është një çështje që është jashtë KQZ-s, në kuptim të rregullit që do të duhet të miratohet dhe të ndiqet. Beteja kryesore në zgjedhjet e 25 prillit do të jetë përqendruar në Tiranë, qark që nxjerrë dhe numrin më të madh të deputetëve. Partia Socialiste në kryeqytet do të kandidojë 6 ministra, ndërsa Euronews Albania sjell dhe emrat e parë të kandidatëve të shpërndarë në përgjithësi. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetarja jone Xola Shehu. Tirana ka pjesën e Luanit në zgjedhjet e 25 prillit, ku parlamenti detyrohet 36 deputet. I vetëdijshëm për këtë, kryesocialisti Rama po bën llogaritë fundit për të nxjerrë në fushë ekipin fitues të mandatit të tretë. Në qarkun më të madh të vendit, Rama do të shpërblejë në vende të sigurta besnikët si Vasilika Hysi, Klotilda Bushka, Ervin Bushati, Arben Pollumbi, Elona Gjebrea, Pandeli Majko, Elio Hysko dhe ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Veç deputetve që do të rikonfirmohen në Tiranë, në këtë qark janë angazhuar dhe do të jenë në lista edhe ministra e infrastrukturës Belinda Balluku në njësinë 6 dhe ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj në njësinë 7, dy ministre që aktualisht nuk kanë mandat deputeti. Prurjet drejt kryeqytetit vijojnë edhe me ministren e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali, e cila nga qarku i Korçës do të kandidojë në zonën e Kamzës, por lëvizjet e socialistëve vijojnë edhe brenda qarkut. Nga Kavaja, ministri i besuar i financave Arben Ametaj do të jetë në njësinë 4 së bashku me Sadria Bazin. Me emrave të rinj që do të jenë në listën e Tiranës janë edhe zëvendës ministri i infrastrukturës Etjen Xhafaj në Kavaj, drejtori i ujësillësit Alqi Blako në njësinë 1 dhe drejtoresha e IKMT Dallëndyshe Bici në zonën e Kamzës. Ulsi Manja pritet të kandidojë në njësinë 11, ndërsa Blerina Gjulameti në zonën e Yzberishtit në njësinë 14. Fidel Ylli nga qarku i Durrësit pritet të jetë kandidat në Vor, ndërsa ish ministri e mbrojtjes Mimi Kodheli pritet të kandidojë në zonën e Kodrës së Diellit. Ish ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj është parë të jetë në fushat në njësinë 10 për krah kryebashkiakut Erion Veliaj. Ndërsa në zonën e Dajtit pritet të kandidojë Xhemal Qefalia. Por në listën e kryeqytetit nuk do të mungojnë as disa prej opozitarve që me votat e tyre në parlament janë gjendur gjithmonë pranë majorancës për të kaluar ligjet. Si Reme Lala dhe Ylli Sheu, në 2013-ën kur socialistët formuan qeverinë, ministrat lëshuan mandatin e deputetit duke i liruar vendin kandidatëve të tjerë në listë për të ulur në karrikën e parlamentit. Mbetet për të parë nëse do të përdoret e njëjta taktikë nëse Partia Socialiste fiton zgjedhjet në 25 prill. Sonte në emisionin Barometri Politik do të prezantojnë gjetjet e reja nga sondazhi i dytë realizuar nga Euronews Albania në bashkëpunim me kompaninë MRB. Këtë herë performanca e partive politike do të vihet përballë popularitetit të liderëve politik. Cilën parti shohin shqiptarët si partin fituese dhe cilin lider si kryeministrin e ardhshëm të tyre? A ka ndryshuar pozita e tyre në dy sondazhet e zhvilluar deri më tani? Përgjigjet do t'i merrni sonte në orën 20:30. Tek emisioni Barometri Politik në drejtimin e gazetare Silvatare. Vrasja e 66 vjeçarit Behar Sofia sot në mëngjes në Tiranë dyshohet se lidhet me trafikun ndërkombëtar të drogës. Sipas policisë, viktima rezulton të ketë pasur tre identitete dhe ishte dënuar më parë për trafik droge në nivel ndërkombëtar. Ky që shihni në foto është 66 vjeçari Behar Sofia, që mëngjesin e sot u ekzekutua në afërsi të piramidës, teksa lëviste në këmbë vetëm pak metra nga banesa e tij në zonën e qendrës tregtare ETC. Ngjarja është regjistruar rreth orës 9:00, teksa 66 vjeçari, i njohur edhe si Behar Seferi apo Fatmir Sofia, është qelluar me armë zjarri tip pistolet me silenciator nga një person ende i paidentifikuar. Dy plumbat e marra në trup kanë rezultuar fatale për Behar Sofian,
i cili teksa transportohej në spitalin e traumës, kanë dërruar jetë. Sipas burimeve nga grupi hetimor, autorët kanë studiuar lëvizjet e 66 vjeçarit dhe kanë zgjedhur një zonë jashtë fushpamjes së kamerave të sigurisë në rrugë për të finalizuar eliminimin fizik të tij. Sofia është një emër jo pak i njohur për autoritetet shqiptare, pasi rezulton i skeduar dhe i dënuar më parë për trafik ndërkombëtar droge. Në vitin 1998, teksa mbante emrin Fatmir Sofia, ai është arrestuar së bashku me persona të tjerë për llogaritë e autoriteteve turke me akuzën e trafikut ndërkombëtar të drogave të forta, kryesisht heroin. Sakaq sipas burimeve nga uniformat blu, 66 vjeçari në të shkuarën ka qenë shinjestër i disa tentateve me eksploziv në bizneset që dispononte. Pazaret e drogës, si dhe konfliktet që mund të ketë patur viktima, janë pistat kryesore ku janë përqendruar hetuesit për zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin e autorëve. Ndërkaq, lidhur me ngjarjen, policia ka shoqëruar 10 persona, ndërsa në pyetje janë marrë edhe familjarët e 66 vjeçarit. I njohur si Forti Myslymshyrit Gjergj Cukali ra në prangat e policisë mbrëmjen e së mërkurës për të disa të herë. Sipas uniformave blu, ai ka organizuar atentatin me tritol ndaj Gjon Menës në Kamës dhe për këtë arsye kishte kontraktuar 2 persona kundrejt pagesës prej 40.000 euro. Gazetari Yuneni Ferati sill detajet. Për vrasin e Gjon Menës me eksploziv të telekomanduar para ditën e 9 shkurtit në Kamës, ishin premtuar 40.000 euro. Hetimet e policisë të Tiranës deri në finalizimin e operacionit të koduar sateliti, zbuluan se pas tentativës së dështuar të eliminimit fizik të 35 vjeçarit, fshihej një emër i njohur për uniformat blu dhe drejtsinë. Bëhet fjalë për Gjergj Cukalin, i njohur si i Forti i rrugës Myslymshyri, i arrestuar disa herë për vepra të rënda penale, si vrasje, rrëmbime e trafik droge. Sipas burimeve nga sektori i krimeve kundër jetës në policinë e Tiranës, Cukali kishte kontraktuar 2 kushërinë Enver dhe Edmond Jakimi, kundrejt pagesës prej 40.000 eurosh për vendosjen e tritolit në automjetin e Gjon Menës, ku ky i fundit shpëtoi me vetëm disa dëmtime në njërën këmbë. Megjithatë, hetuesit thonë se ka dyshime që edhe vetë Cukali të jetë paguar për organizimin e atentatit, ndërsa 42 vjeçari në vitin 2019 u arrestua si vrasës i ish policit Arben Bilali, por u lirua nga gjykata e apelit me argumentin se kampioni i ADN-s, nga ku u provua autorësia, nuk ishte marrë konform procedurave. Gjergj Cukali ishte një nga emrat që u skedua edhe nga operacioni Forca e Ligjit, ndërsa në vitin 2016 u arrestua në Tiranë si pjesë e një rreti të shpërndarjes së kokainës, por pas pak kohësh u lirua nga qelia. Qeveria shqiptare fillon sërish negociatat për riadhësimin e shtetasve shqiptar që vazhdojnë të jenë ende në kampet e ISIS në Siri. Burime pranë Ministrisë së Brendshme bëjnë të ditur se ministri i Brendshëm Bledi Çuçi dhe shefi antiterrorit Gledis Nano kanë udhëtuar drejt Libisë për një vizitë disa ditore. Libia është vendi nga ku janë organizuar 2 operacione që kanë çuar në riadhësimin e një fëmie shqiptar në Itali, si dhe të një gruaje dhe 4 fëmijëve në Shqipëri. Nuk ka informacione se po negociohet për ndonjë person të veçantë apo për riadhësimin në grup të rreth 40 shtetasve shqiptar që vazhdojnë të jenë ende në kampet ku mbahen ish luftëtarët e ISIS. Gjykata administrative apelit ka rrëzuar kërkesën e Ministrisë së Brendshme për shtetasin turk Selami Shimshek, të cilit pa kohë më parë autoritetet shqiptare i refuzuan azilin. Sipas këtij vendimi, shtetasi turk tashmë nuk do të mund të dëbohet nga Shqipëria. Euronews Albania kontaktoi me përfaqësuesin ligjor të Selami Shimshek, Elton Hyseni, i cili tha se tashmë klienti i tij do të bëjë sërish kërkesë për azil. Selami Shimshek u arrestua në 8 korrik të vitit 2019 teksa nëpërmjet aeroportit të Rinasit. Ai tentonte të largohej jashtë vendit me destinacion kanadan. Aty u sekuestrua pasaporta false e cila e çoi në pranga, ndërsa të njëjtin fat pati edhe shoku i tij Harun Çelik, i cili ndryshe nga bashkëkombësi i tij u deportua drejt Turqisë. Shimshek kërkohet nga Ankaraja si pjesë e grupit Gülen, të cilin qeveria turke konsideron si terrorist. Gazetari Visar Duriqi në Kosovë është rrahur brutalisht nga 3 persona përpara banesës së tij. Ngjarja ka ndodhur rreth orës
00:20 minuta në fush Kosovë mbrëmjen e së mërkurës kur gazetari Duriqi sapo kishte zbritur nga automjeti i tij. Tre persona ende të pa identifikuar e kanë sulmuar fizikisht, ai është dërguar në emergjencën e qendrës së klinikës universitare për trajtim mjekësor. Policia ende nuk ka asnjë pistë mbi ngjarjen në fjalë, edhe pse ka nisur një hetim. Dhunimi i gazetarit ka shkaktuar reagime të shumta. Instituti i Kosovës për drejtësi dënon fuqishëm sulmin fizik ndaj gazetarit Visar Duriqi dhe kërkon vënien përpara drejtësisë të autorëve të kësaj ngjarje. Lidhur me ngjarjen e rëndë, Parim Olluri, drejtori i gazetës Online Insider dhe ai i dhunuar kohë më parë nga personat pa njohur, shpreh se gazetarët janë një target i lehtë pasi në asnjë rast dhunuesit nuk janë ndëshkuar. Visar është për gazetarëve që mas shumëti ka raportuar për aferat dhe skemat e krimit organizuar në Kosovë, duke përfshi emrat të mafiazve më të famshëm që i ka Kosova, janë me dhjetrat e tillë, dhe tash në këtë moment që po flasim, na nuk mund ta dim saktë se cili mund të jetë porositësi, për shkak që edhe personat që kanë sulmuar Visarin kanë qenë të maskuar. Ne po presim që policia e Kosovës me kry punën me profesionalisht, që me arrit, me identifiku ata njerëz, dhe në bazë të identifikimit të aty në njerëz, me orë deri te porositë. Si por... Por sa besoni që policia dhe drejtësia do të zbulon këtë rast, kur dihet që edhe ju personalisht jeni një prej gazetarëve të cilët para disa kohësh keni qenë të sulmuar, pak a shumë gjashëm, si kurse gazetari Duriqi? Po ne besoj që është momenti i fundit që policia Kosovës, prokuroria Kosovës, institucionet e sigurisë që të jenë më të kujdesshme dhe më profesionale në zbordin e rasteve të gazetarëve. Arsyeja pse gazetarët në Kosovë janë target i lehtë për të sulmuar është fakti që sulmuesit në asnjë rrethon, në asnjë rast nuk janë të shkuar. Po në mënyrë që policia Kosovës e kryen formalitetin e saj, ofrimi sigurisë për disa javë, nuk është që i largon sulmuesit, sepse edhe në rastin tim ka pas pas një dite ka pas ofrim të masave të sigurisë nga policia Kosovës, dikon për 2 javë ose 3 javë kanë qenë prezent, edhe ofër banesës time, edhe ofër zyrave të insiderit, po unë mënyrë që kjo është formalitet, ofrimi i sigurisë fizike, deri sot ka lën panika në zyrën e insiderit, nuk i ndalën kërcënuesit dhe sulmuesit. Ajo që i kishë ndalu sulmuesit është dënimi tyre. Shfaqja e një harte të Europës ku duket Kosova si pjesë e Serbisë në zyrën e Miroslav Lajçak ka nxitur mjaft reagime, të cilat do të na përcjell Sara nga Kubi. Po, një lajm shumë interesant dhe që kanë gjallur shumë reagime, është pikërisht ky ku përgjat një interviste në zyrën e përfaqësuesit të Bashkimit Evropian për dialogun Beograd-Prishtinë, pra Miroslav Lajçak, është shfaqur mbrapa tij edhe harta për Europën ku duket se tregohet Kosova si pjesë e Serbisë. Gjithashtu kjo ka shfaqur edhe shumë reagime ku një prej tyre është nga gazetari dhe drejtori i medias Plan Kosova, ku ka thënë në faqen e tij zyrtare në Twitter se Miroslav Lajçak duhet të kërkoj falje për dhënien e një interviste, ndërkohë që mbrapa tij ishte një hartë ku tregohej Kosova si pjesë e Serbisë. Gjithashtu ai vazhdon në Twitter duke thënë se nëse kjo ka qenë një akt për sa i përket neglizhencës të Miroslav Lajçak, kjo tregon edhe pakujdesinë e rolit të përfaqësuesit të Bashkimit Evropian lidhur me procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo është pikërisht një lajm shumë i keq dhe negativ. Por nëse kjo ka qenë për shkak kjo ka qenë e bërë qëllimisht, atëherë Miroslav Lajçak është një mbështetës i Serbisë dhe kjo nuk do të pranohet. Por zëdhënësi i Bashkimit Evropian për politikën dhe sigurinë e jashtme Peter Stano i është kundërpërgjigjur këtij postimi duke thënë se pretendimi për sa i përket hartës është totalisht i keq interpretuar dhe i gabuar. Kjo është harta zyrtare e Bashkimit Evropian, njofton Stano, që është në linjë me pozicionin dhe statusin neutral të Bashkimit Evropian lidhur me marrëdhënien Kosovë-Serbi. Gjithashtu ai ka njoftuar se unë do të rekomandoja të gjithëve që të fokusoheshin në problemet reale që do të çonin në zhvillim të mëtejshëm, por edhe në normalizimin e dialogut mes të dyja palëve. Por një reagim i fundit ka ardhur edhe nga vetë Miroslav Lajçak, i cili në faqen e tij zyrtare në Twitter ka publikuar edhe një njoftim ku thotë se
harta në zyrën time ka qenë thjesht një version i shfokusuar për gjatë intervistës. Ai gjithashtu ka bashkëngjitur hartën e vërtet, ose më saktë hartën që ndodhet në zyrën e ti, duke thënë se kjo është harta zyrtare e bashkimit Europian që përfajson edhe Ballkanin perëndimor. Kosova është atje dhe është e ndarë nga Serbia, këto janë fjalët e Miroslav Lajçak dhe këto janë dhe fotot që ai ka publikuar në faqen e tij zyrtare në Twitter. Faleminderit Sara nga Kubi. 90 persona të prekur nga COVID-19 buan nga simptoma të virusit edhe 3 muaj pas infektimit. Lodhje, dhimbje muskujsh dhe vështirësi në frymëmarrje janë disa prej pasojave afatgjata që përjetojnë pacientët. Ekspertët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë publikuan këtë të enjtë një raport ku thuhet se mijëra pacientë me COVID-19 vazhdojnë të vuajnë simptoma të zgjatura shumë muaj pas infektimit me virusin korona, çka ka sjell edhe pasoja të rënda sociale, shëndetësore dhe ekonomike në jetët e tyre. Raporti i titulluar Pasojat afatgjata të COVID-19 tregon se një ndër 10 pacientë të prekur nga koronavirusi vazhdojnë të përjetojnë shqetësime me gjendjen shëndetësore edhe 12 javë pas prekjes nga virusi. Ju keni dëgjuar se si kjo sëmundje mund të shkaktojë një gjendje të tej zgjatur dhe bulese. Personat që kanë kaluar COVID përshkruajnë simptoma si dhimbje muskujsh, lodhje, vështirësi në frymëmarrje dhe atë që disa e quajnë mjegullim të mendjes. Hans Klug, drejtori për Europën në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, tha se simptomat e tej zgjatura të COVID-19 mund të kenë një impakt negativ në shëndetin dhe ekonominë e personave dhe si pasojë ndikon edhe në punësimin e tyre. Ai bëri thirrje autoriteteve të dëgjojnë shqetësimet e pacientëve, t'i marrin ata seriozisht dhe t'i vinë në ndihmë atyre që kanë nevojë. Shqetësimi është real dhe duhet adresuar. 1 në 10 pacient me COVID-19 vazhdon të ketë shqetësime edhe pas 12 javësh nga infektimi, për disa kjo zgjat edhe më shumë. Një raport i Institutit Britanik të kërkimeve shëndetësore tregonte se pasojat afatgjata të COVID-19 mund të shfaqen në formën e disa simptomave që prekin trupin dhe mendjen e njerëzit. Klug nënvizoi se ashtu si për çdo sëmundje të re, shumë aspekte të COVID-19 mbeten të panjohura. Ne duhet të dëgjojmë edhe të kuptojmë. Ata që vuajnë nga simptomat e post-COVID duhet të dëgjohen nëse ne duam të kuptojmë pasojat afatgjata të COVID-19. Ky është një prioritet për Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe një rëndësie të veçantë. I njëjtë duhet të jetë shqetësimi edhe për të gjitha autoritetet shëndetësore. Një nga idetë e hedhura nga liderët europianë në samitin dyditor të Bashkimit Europian, ku diskutua situata aktuale pandemisë, është që të kërkohet kompanive farmaceutike të publikojnë licencat e vaksinave, por më shumë gjasë kjo do të mbështetet mbi baza vullnetare. Kryetarët e shteteve dhe të qeverive po mendojnë që të prezantojnë gjithashtu edhe certifikatat e vaksinimit për të lehtësuar lëvizjen e turistëve gjatë sezonit veror. Mbledhja do të përshëndetet edhe nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg për një shkëmbim desh me spalëve, por edhe për ta lidhur krizën e shëndetit me sigurinë europiane. Liderët europian po punojnë në mënyrë që të koordinojnë përgjigjen e tyre ndaj pandemisë COVID-19, duke u përqendruar në veçantë tek autorizimi, prodhimi dhe shpërndarja e vaksinave, si dhe lëvizja e individëve. Presidenti amerikan Joe Biden ka kthyer mbrapsht një seri urdhrash ekzekutiv të firmosur nga paraardhësi i tij Donald Trump, përfshir atë që u bllokonte aplikuesve për kartën e gjelbër hyrje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trump e mori këtë vendim vitin e kaluar me argumentin se nevojitet për të mbrojtur punëtorët amerikan në një kohë kur papunësia ishte rritur për shkak të pandemisë së koronavirusit, por Biden e refuzoi këtë arsye me një vendim që shfuqizon ndalimin e vizave për aplikantët. Ai deklaroi se kjo mask kishte penguar familjet të bashkohesh në Shtetet e Bashkuara dhe kishte dëmtuar bizneset amerikane. Zhbërja e kësaj dhe politikave të tjera vjen në një kohë kur presidenti i ri po përpiqet të çojë përpara agjendën e tij për të eliminuar trashëgiminë e Trump. Gjatë ditës së sotme, autoriteti për sigurinë bërthamore në Francë ka zgjatur dhe me 10 vite të tjerë jetë gjatësinë e implanteve nukleare të ndërtuara në vitet 70, ndonse në planet e tyre fillestare të ndërtimit ishin të planifikuara për 40 vjet.
Vendimi pritej, por u formalizua vetëm gjatë ditës së sotme. Autoriteti për Sigurinë Nukleare publikoi vendimin e tij për të zgjatur gjatësinë e reaktorëve të vjetër nuklear në Francë edhe për 10 vite më shumë. Për këtë OJF, edhe të rinovuar, ata vazhdojnë që të mbeten një rrezik. Franca siguron rreth 70% të elektricitetit të saj nga energjia nukleare, gjë e cila është një rekord botëror. Në këtë çështje janë të përfshirë 32 reaktorë për rreth 900 megawatt. Të ndërtuar në fund të viteve 70 dhe në fillim të viteve 80, ata janë të lokalizuar në 8 pjante të shpërndarë në të gjithë Francën. Kundërshtarët e energjisë nukleare të tillë si Greenpeace nga ana e tyre kërkuan mbylljen e këtyre impianteve të vjetra të energjisë. Megjithse mosha maksimale një reaktori nuk është e përfshirë në asnjë rregullore, në planet e tyre fillestare të ndërtimit, gjatësia e tyre ishte planifikuar për rreth 40 vite. Ditët e kujtesës së viktimave të komunizmit sollën sot në vëmendje një grua të madhe, disidenten politike dhe intelektuale Musine Kokalari. Në një ekspozitë dedikuar kësaj figure u sollën fotografi të papublikuara më parë. Pasaporta dhe dëftesa e shkollës, dorëshkrimi të librit Jeta ime universitare, tema diplomës të La Sapienza mbi Naim Frashin, dorëshkrimi një studimi për Ali Pashë Pelenën dhe disa 10 këngë. Legjenda të mbledhura ndër vite janë disa prej dokumenteve që mbashin në arkivin qendror të shtetit dhe dolën në dritë për herë të parë në një ekspozitë kushtuar Musine Kokalarit, disidentes politike dhe një prej grave të shquara shqiptare. Persita Aslani është ndër ato studiuese që ka hedhur më shumë dritë mbi jetën dhe veprën e Kokalarit. Figura e Musine Kokalarit bën bashkë. Bëri bashk shumë studius, institucione, familjar, që pikërisht në momentin kur dukej sikur nuk mund të bënte më asnjë, nuk mund vinte më asnjë gjë e re, pikërisht në të përvjetor, bashkëpunimi i nisur me Bibliotekën Kombëtare të Kosovës dhe Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë u kurorzua pikërisht me botimin e akteve të konferencës, në cilën ka gjithashtu dhe materiale të shumta nga dosja e saj, shoqëruar gjithashtu dhe me informacione të tjera. Mendoj që do të jetë një material i vlefshëm. Ministri i Kulturës Elba Margariti dhe drejtori i Arkivës Qendrore të Shtetit Ardit Bido u shprehnë se Musineja duhet të shërbejë si një model frymëzimi për të rinjt. Vlerën që ka Musina sikur atë që duhet i përcjellim ndoshta edhe të rinjve sot. Mendoj që është një model i cili ka vlerën e saj për të gjithë forcën që ka treguar me karakterin e fortë, me dëshirën për të qenë gjithmonë e para shkrimtare, e para që ka besuar në lirinë e fjalës, në lirinë e femrës. Ne duhet të shkojmë sa më afër qytetarit, sa më afër sidomos të rinjve në mënyrë që të mundet që trashëgimin ton kulturore, kombëtare e veçanërisht figura frymëzuese siç është rasti i Musine Kokalarit, ti kthejmë sy të pas për të parë të ardhmen. Ekspozita do qëndrojë hapur për gjatë gjithë fundjavës në hapësirën e ekspozitave në Kalanë e Tiranës, në kuadër të muajit të kujtesës. Musine Kokalari u dënua për shkak të bindjeve të saj socialdemokrate dhe vuajti 18 vite në burgjet e komunizmit, pasi doli nga burgu internua në Rëshen, ku edhe ndroi jetë. Ky ishte fati tragjik i njërës prej intelektualeve më të mëdha të kohës në të cilën jetoi. Unë nuk kam nevojë që të jem komuniste për ta dashur vendin tim. Unë e dua vendin tim, edhe pse nuk jam komuniste. Unë e dua progresin e tim. Edhe pse ju keni fituar luftën, edhe pse ju keni fituar zgjedhjet, ju nuk mund t'i persekutoni ata që kanë mendime të ndryshme politike nga ato tuajat. Unë mendoj ndryshe nga ju, por unë e dua vendin tim. Ju po më dënoni për idetë mia. Unë nuk kërkoj falje, sepse unë nuk kam bërë asnjë faj. Kështu shkruante në mbrojtjen e saj për para gjyqit Musine Kokalari. Ishte 29 vjeç kur gjyqi politike dënoi me 20 vite burg për idetë e saj, duke parashikuar kështu atë që do të ndodhte më pas edhe me intelektualet e tjerë shqiptar në regjimin komunist. E shkolluar fillimisht në Institutin Nëna Mbretëresh, ajo përfundoi me rezultate të shkëlqyera edhe La Sapienzën. Musine Kokalari ishte shkrimtarja e parë grua në Shqiprin patriarkale të kohës dhe arriti të botonte 3 libra. Si një intelektuale e shkolluar në Perëndim, ajo nuk mund të rinte më njanë gjatë luftës së dytë botërore.
Në vitin 1923, së bashku me disa intelektual të tjerë, krijoi Partinë Socialdemokrate. Pikërisht për këtë, Musineja do të arrestohej dhe vuante 18 vite në burgun e Burelit. Pas burgut, u internua në Rëshen, ku punoi në ndërmarrjen komunale dhe në ndërtim, derisa u sëmur nga kanceri e ndëroi jetë pasi u mohua kujdesi shëndetësor. Çfat tragjik. Më doli edhe sëmundja kundër. Të paktën të kisha pak qetësi në vitet e fundit të jetës sime. Nëse vdes, në valixhen e vogël kam disa sende me vlerë etnografike për Muzeun e Gjirokastrës. Ato pak ursime dhe gjithçka tjetër le të hyjë në fondin e shtypit që do të krijohet për punëtorin e krahut, i cili është i domosdoshëm që të demokratizohet puna e krahut dhe të kultivohet punëtori i thjeshtë. U përcoll për në banesën e fundit vetëm nga dy punëtorë të bashkisë më 13 gusht 1983. Për të kujtuar figurën e Musine Kokalarit, intelektualen e shkolluar në Perëndim kundërshtaren e paepur të regjimit komunist, shkrimtarjen e parë grua në Shqipërinë patriarkale, me mua në studio është zonja Linda Kokalari, strëmbesa e Musine Kokalarit. Mirë se erdhët në studio. Mirë se vjen, faleminderit. Zonja Kokalari, si e njihni ju Musine Kokalari? Si ka ardhur ajo përmes portretizimit që kanë bërë të afërmit tuaj? Pra si e njihni ju atë ndër vite? Unë njoh atë personalisht pak, po e njëf edhe shumë nga tregimi i familjarëve, dhe më thënë gjdo gjyshja ime, në gjdo tregim që fillonte para tragedis dhe pas tragedis, kur ishte Musineja në Rom dhe pëstaj kur shkoj Musineja në Burg. Unë i kam dëgjuar shumë shpesh të gjitha historit e saj para burgosjes, para tragjedis, para brasjes e vlezërve dhe më pas historitë të tjera. Dhe si e cilësonin ato, përveç këtyre që ne sa po thamë, që bëm një, le themi, karakteristikat për Musine Kokalarin, si e përshkruante gjyshja prindrit tuaj, si e përshkruanin atë? Diçka tjetër që ne nuk e dimë. Janë përshkruar me ato adhurimin, do më thënë që ato vetë kishin për te, me ato adhurimin e madh që kishin për atë dhe me dhimbjen e madhe që i vinte për fatin e saj, për fatin e saj, me dhimbjen e madhe për fatin e saj. Ishte gjyshja ime, s'është e motre vetme, në tre vlezër, dhe më thënë që përfundoj në këtë, në Laç e në Tulla, në gjitha. Që dje tashmë dhe historie e Musine Kokalarit. Po, muajt e fundit jetës së saj, si e kanë të reguar? Po, kanë kaluar midis spitalit edhe shpis vetë. Aty kishte disa njërës që e ndimonin, që i bënin në gjilpër ose që e ndimonin atje. Po që ka qene vetëmuar? Po që ka qene vetëmuar, ka jetur e vetëmuar, po. Ndërkaq, përvec e një personalitet, si kur se tham, një dritë e pashuar në kulturën shqiptare, Musine Kokalari ka qenë dhe para grua shkrimtare, janë tre libra të cilat ajo i ka botuar, se që më thot në Nëna Plak, në vitin 1939, rreth Vatrës, më pas në janartë, vitin 1945, është botuar dhe libri sa i tretë sa u tundë jeta. Qëfar tematike kanë këto tre libra? Të gjithë këto libra kanë tematik jetën e përdiqme gjirokastrite, sa u të ndjeta shpjegon me hodësi dhe shumë bukur të gjitha rritet, ritualet e dasmës, përshë e dasmës gjirokastrite. Dhe në fund fara jo thotë, okej, tani mbaroj kjo ëndra e dasmës, kjo qeve tashi, ajo do të futet prapë në atë rutinën familjare, do të bëhet gruaj dikuj, dhe do të uli kokën dhe do të vazhdoj jetën kështu prajo, showa e dasmës mbaroj. Me gjitha të përshkrimi dasmës është i mrekullueshëm. Kjo bëhet fjalë në librin e tretë, sa u të ndjeta, përsa i përket dy librave të tjerë, përsa i përket të tjerave, ato, po, si që më thotë në Nëna Plak edhe Rreth Vatrës, janë të gjitha tregime që tregojnë shumë bukur dhe shumë rjedhshëm të prallave që nënua i tregon nipër vetë vetë Rreth Vatrës. Të gjitha këto kanë të bëjnë me atë dashurinë e madhe që ajo kishte për popullin e vetë, për pasurinë, gjithë për gojdhanat, për prallat, për proverbat, emblithet, çdo gjë, për këngët popullore, janë aty tek tek sa u të ndjeta, janë Rreth Vatrës, në librat e saj janë të gjithat përmbledhura.
Ndërkaq që Musineko Kalari ishte fare re në mosh, kur formoi dhe së bashku me intelektual të tjerë Partinë Social-Demokrate. A mund të cilësohet ajo sot një frymëzuese për të rinjtë të zonja Kokalari për atë dashurinë që tregoi si një mbrojtës e idealeve të saj për faktin se ishte e bindur në se donte një Shqipëri ndryshe për demokratizimin e vendit? Ajo është frymëzimi vetë, do më të nëjë duhet jetë frymëzimi për rinin e sotme, sepse jo vetëm ishte politikane, do më të më kryoj parti udhoqi bura, një, ishte vetëm ja grua aty, udhoqi një sër burash, ose e vendosi për programin e partis, apo për memorandumin, apo për çdo gjë, do më të mori pjesë, në gjitha kishte një pjesë udhëheqëse aty, ishte shkrimtare, si që thamë, ishte etnografe, etjere, etjere, ishte një vajzë e re, në fund fundit përfaqëson të gruan. Pra, përveç gjitha këtyre, ajo që e bën atë shumë të veçantë, të gjitha këto e bëjnë, është qëndresa e saj, mënyra se si ajo i qëndroj të gjitha këtyre sulmeve, të gjitha blokimit, burgut, internimit, punës në ndërtimet, gjitha pa e ullur kokën, pa e humbur dignitetin, pa e humbur integritetin. Qofë se nuk është ky shëmbull, dhe më thënë kush mund tjetë. E drejtë, dhe sot mbas 38 vitesh nga vdekja saj, o ende kujtohet, si kurse ishte dhe ekspozita e zhvilluar sot në ndertë të saj. Dhe diçka e fundit, si ndiheni ju si stërmbesa e Musineko Kalari dhe që mbani këtë mbiemër? Është sigurisht krenari për mua, është edhe përgjegjësi për mua. Gjithmonë ma kanë futur këto që në vogjli që do më thënë duhet t'jesh më të mirë. Duhet t'jesh edhe krenare. Po, edhe krenare, po dhe duhet t'jesh më mirë se të tjerët. Sigurisht, është përgjegjësi dhe është krenari nga të dyja krahët. Unë jam rritë, do më thënë, pavarësisht që a ishte nga jashtë, jam rritë me krenarin, me idenë që shiko se ti e në besa e Musinese, Vesimit e tjere tjere. Një gjithë do dhe atë të shtoja, unë në qofë se është mundur dhe me thënë ke kjo frymëzimi që thejme që t'je frymëzim për rinin, në qofë se do t'ishte në kurikulat shkollore, atëre kjo frymëzim do të bëhej kapshëm, do të bëhej real, në qofë se do futej figura dhe vepra e Musineko Kalarit në kurikulat shkollore. Atëre duhet meret parasysh një gjithë t'il. Pa. Zonja Linda Kokalari, unë i falenderoj shumë që ishit me ne dhe për intervizin që zhvilluam së bashku. E mbajtur sekret për një kohë shumë të gjatë, më në fund ekspozohet për publikun e gjerë një pikturë e veçantë artistit holandez Van Gogh që do të jetë në ankand me një çmim që pritet të arrijë vlerën e 8 milionë eurove. Një pikturë e panjohur e artistit holandez Van Gogh do të shfaqet për herë të parë për publikun e gjerë. Për më shumë se një shekull, kryevepra ka qenë e pa ekspozuar dhe ka qenë pjesë një koleksioni të një familjeje franceze. Vepra u realizua nga Van Gogh në vitin 1887, kur ai ishte duke qëndruar me vëllain e tij Theo në kryeshtetin francez. E titulluar Seine de Rue à Montmartre, piktura do të shfaqet në shtëpinë e ankandeve South Bay në Amsterdam, Hong Kong dhe Paris. Shtëpia e ankandit vendosi një vlerë të parashikuar të veprës artistike për 5 milionë dhe 8 milionë eurosh. Piktura përshkruan një burrë dhe një grua duke shëditur krah për krah në një rrugë me kaldrëm, e ku në sfond duket edhe një mulli me erë. Piktura është pjesë e një seri vepra që Van Gogh krijoi në Montmartre, një lagje kodrinore e Parisit, tani më e dominuar nga kisha Sacré-Cœur. Van Gogh arriti në Paris në vitin 1886. Ai u largua nga qyteti në 1888, duke thënë se ishte lodhur nga ritmi i rrullshëm i jetës në Paris. Më pas u zhvendos në jug të Francës, ku preu një pjesë të veshit për shkak të shfaqjes së çrregullimeve mendore. Në 29 korrik 1890, artisti vrau veten. Më shumë kontroll ndaj platformave teknologjike, për herë të parë në botë, në Australi miratohet një ligj që detyron Facebook dhe Google të paguajnë për lajmet që do të publikojnë në këto platforma. Për herë të parë në botë, Australia ka miratuar një ligj që synon të detyroj Google dhe Facebook të paguajnë për përmbajtjen e lajmeve në platformat e tyre. Australia do t'jetë vendi i parë ku do të ketë një arbitër qeveritar që do të vendosë çmimin që do të paguhet nga gjigantët e teknologjisë nëse dështojnë negociata tregtare me median lokale. Legjislacioni u kundërshtua ashpër nga gjigantët e teknologjisë amerikane. Javën e kaluar, Facebook bllokoi të gjithë përmbajtjen e lajmeve për australianët, por ndryshoi vendimin e saj pas negociatave me qeverinë.
Sidoqoftë të dyja kompanitë tashmë janë zotuar të paguajnë shumë afitim prurse për disa botues të mëdhenj australian. Është legjislacioni i parë në botë që vendos rrjedhin e sigurisë legjislative në negociata midis platformave të teknologjisë që janë monopole reklamimi dhe lojtarëve të medias. Pra, ajo që do të thotë është se në Australi do të ketë më shumë fonde për gazetarinë me interes publik se sa kishte disa muaj më parë. Ligji nxit gjigantët e teknologjisë dhe kompanitë e lajmeve të negocojnë marrëveshjet e pagesave midis tyre. Nëse bisedat të tilla dështojnë, platformat digjitale mund të rishen në arbitrazhe të pavarura. Komisioni Australian i Konkurrencës dhe Konsumatorëve, një rregullator i tregut, thotë se botuesit kanë patur pak fuqi negociuese deri më tani, sepse janë të varur nga kompanitë e teknologjisë si Google dhe Facebook. Ligji i Australisë është parë si një rast i mundshëm prove për rregullime të ngjashme në vende të tjera për të marrë pagesa nga platformat digjitale. Një hap të tillë mund ta ndërmarrë edhe Kanadaja dhe Britania për të kontrolluar platformat dominuese të teknologjisë. E pavarësisht masave kufizuese me qindra të rinj kanë sfiduar urdhrin e autoriteteve duke festuar në parkun më të madh të kryeqytetit holandez në Amsterdam, i lënë shoqërinë e pamjeve pa koment në minutat e fundit të këtij edicioni. Menjëherë më pas do të jetë unpublished dhe në 20:30 barometri politik me Ilva Tare. Na ndiqni.